Pas denoncimit publik të bërë dy ditë më parë nga Radio Televizioni Adrianet, ka reaguar autoriteti kontrollit ushqimor për mbylljen e tregut të bulmetit në Durrës. Burime nga AKU në qytetin Bregdetar bëjnë të ditur se shkak i mbylljes së përkohshme të këtij tregu janë bërë kushtet higjieno-sanitare në të cilat tregtojnë produkte dhe nën produktet e qumshtit. Ndërkohë tregtarët kanë reaguar duke akuzuar bashkinë e qytetit për mungesë serioziteti në punën e pastrimit që është bërë përgjatë ditëve të para të vitit të ri, ndërsa kanë kërkuar që institucioni qeverisës lokal t'i përgjigjet me shërbime pasi janë taksa pagues të rregullt të bashkisë. Pavarësisht se plani këto kur u bë kjo ka qenë për të më bë me frigorifer xhami, bashkia se ku i çojti lekët dhe t'i gjen vet ajo. Mundi tona këta janë, ne dajmë për një copë bukë, gjithë kemi këtu mbajmë familjet me këtë aktivitet. Këtu presi familjet tona. Një ditë mos me u hap markata, për ne është diçka jashtëzakonshme se ne me këto ushqemi. S'kemi asnjë një të hapëm tjetër. Nga që nuk është ambient i rregullt, duhen riparu këto banaqe se frigorifera kena të gjithë. Edhe kaq. Na kanë thënë, do t'u heqim, se ka do ta shën, do na mëshin në ujë, sa do bëjnë? Sa vetëm i lashe i ka marr 70.000 lekë sot. E po vi me dorë të thymën punë për të la lekët e lasheve. Nuk e di si i kanë marrë këtë vendim. A ju penalizon ju si tregtar mbyllja e përkohshme e tregut? Si s'na penalizon? Ne me këta po ushqen, ne me këta po kuron, ne me këta... Qa të bëjmë në shkret, ka të shkojmë, ka të më të nujë. Jena, unë jam 56 vjeqe, ku shmerë në punë, mu tash. Zdo familje këtu, zhenjë mesatarë për 4 vetësh. Edhe ne dalim gjithë në rrugë. Të shkja ta e në kontrolë të shenësorë nga Tirana sot. E të në urdën, kënë shku në bashkisë, me ne e s'kishin shboqen e ta. Thonë, o, jashtë kujtë në higienike, ndërhyjnë bashkia me lyë dhe kërkojnë banak frigoriferi. O bë mbyllje përkohshme e tregut për gjatë vitit të ri, kjo nuk mbyll godina e bulmetit gjatë asaj kohë për disinfektim? Pushim. 4 ditë, 5 ditë kemi pushim. O mbyll me 1 deri me 5 e kemi hapni. Edhe nuk erdhi asnjë kush me bo asnjë lloj pastrimi. Pushimet me shtatë pushim ne. Si treg. Dy ditë më parë, Adrianet bëri publike gjendjen e rënduar higjienike në të cilën bëhej tregtimi i produkteve të bulmetit, ku vetë tregtarët ngritën shqetësimin për banakët e dalë jashtë funksionit dhe mos dezinfektimin ambienteve të tregtimit. Aktiviteti i tregtarëve në tregun e bulmetit do të qëndrojë disa ditë me radhë i bllokuar deri në pastrimin, lyerjen dhe dezinfektimin total të tij, ndërsa pritet që të ndrohen edhe banakët e dalë jashtë përdorimit.